Eja në Hip Petrol dhe fito. Bleni derivatën në cilën don nga pikat e Hip Petrol në Kosovë në vlerë prej 30 euro e më shumë. Super dhuratat që do të shpërndahen çdo muaj. Samsung TV, iPhone X, tablet Samsung Galaxy, iPhone 8, weekend për 2 persona në Hotel Emerald, VIP voucher 50 dhe 100 euro, e premia kryesore BMW X1. Hip Petrol, energjia ime. Ky emision mundsohet nga Hip Petrol. Shikus të ndëruar mirëmbrëma, jeni prap me mu Dimal Basha dhe me emisionin direkt. Emision ky që shfaqet në ekranet tuaja çdo të mërkur dhe të premte nga ora 20. Sonte do të vazhdojmë një debat tjetër rreth religjionit. Pyetja sot është, a ka njerëzimi nevojë për religionin? Në fjalë shkurta me avancimet teknologjike dhe shkencore, cili është roli i religionit në shoqërinë moderne? Unë sot kam të ftuar 2 musafirë për të diskutuar këtë çështje. Musafiri i parë në të djathtën time është shqiptar Oseku, humanist, i cili gjithashtu është bashkëkandidator që vepron dhe jeton në Suedi. Shqiptar, mirë se erdhe në emisionin direkt. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Në anën e majt time kam Drilon Gashi, teolog dhe imam në Pej. Drilon ose Hoxh, sido që duash, mirë se gjete kohën me kohën me neve sonte. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Cila është titulli më i mirë që ti e komod më të referu në emision? Hoxh, imam, Hoxh? Është shumë problem me definua njerin. Përgjithësi, unë jam një studiues i dijes. Po për më të referu në emision? Një nxënës i vogël i dijes, kërkuesit vërtetës, aty ku agjaje pasaj. Unë jam hoxh me profesion, magjistër i shkencave islame, kam magjistruar në Jordani para 2 viteve, afërsisht. Për momentin jetoj edhe prej Mpej, jam një imam një xhami aty, një xhami 3. Hoxh, çish dush, filozof, teolog, çish dush. Faleminderit. Okej. Shqiptar, Driloni Hoxha na tregoi pakasisht një përmbledhje të shkurt për studimet e tij dhe punën që bën. Edhe ti pak për publikun me fjalë të shkurta, kush është shqiptar Oseku? Shqiptar Oseku, unë jam punëtor social me profesion, jam drejtues i shërbimeve sociale në pjesën perëndimore të Stockholmit, atë janë ku banoj, kam studiuar shkencat sociale, punën sociale, edhe dhunën e burrave kundër grave, është një temë, disiplinë veçantë atje, në Institutin për Studime Feministe. Po ashtu mirëm shpesh me shkrime, jam edhe një nga bashk administratorët e grupit shqiptarët jo fetar, që ndodhet në Facebook. Ndaj që kjo është, në këtë rast është goxha relevante. Po ashtu është imantari shoqatës humaniste në Suedi, e cila mirët me edukim sekularist të qytetarëve të Suedis. Shumë bukur. Hoxh, po drejtoj me pyetjen e parë, se kjo është edhe pyetja, pse nevojitet religioni një personi? Cila janë arsyet që ti mendon se është arsyeshme me pas religionin si praktik në jetën e përditshme dikush? Po filloj me emrin e Zotit. Çështja e religionit është një çështje që e ka prekupuar njerëzimin prej kahmoti. Nuk ka njerëzim, nuk ka civilizim ndonjëherë në botë që nuk është interesuar për Zotin, për gjithësinë, për jetën, për krijimin, kush na krijoi, kush jemi na, çfarë po bëjmë në këtë ekzistencë, çfarë do të ndodhë pas vdekjes, a ka jetë tjetër pas vdekjes, nëse ka, atëherë a duhet na para përgatitemi për këtë jetë apo jo. Kjo pyetje është degëzore, na para se me u përgjigj këtë pyetje, na duhet me pas parasysh një koncept me e ditë që na si krijesa këtu në këtë botë nuk kemi ardhur shkeleshka, edhe e kemi pas vetit një Zot i cili na ka kriju. Normalisht kjo është tash pretendimi imi, unë pretendoj që neve na ka kriju Zoti, edhe na jem krijesat tina, edhe ai Zot i cili na ka kriju është i gjithdijshëm, i gjithfuqishëm dhe i urtë në veprimet e tij, nuk bën diçka shkeleshka. Për këtë arsye na i ka dërguar profetët, lajmtarët, mesengjerat, edhe përmes tyre na ka udhëzuar në rrugë drejt. Sepse në këtë dynja njeriu nuk është lënë pas dore. Kur tham nuk është lënë pas dore, më nuk e ka kriju Zoti njerin edhe me fut në deti pa ja mësuar notin.
sikur e ania që udhëton nëpër dete nuk din cakun përfundimtar ka me shkua. Për që ata, tu e njësë në këtë aspekt religioni, unë në këtë rast nuk po flas për religioni, po flas për islamin, edhe pse edhe kur flasim për islamin qysh e kuptoj unë, jo qysh e kuptojnë disa tjerë, për shembull. Islami, për mendim tamin, është i domosdoshëm. Me gjithë të arritnat tona shtetësore. Pyetja pse? Cilat janë dobit që vinë për religionin? Për shumë arsye, dobi ka që përfiton njëri. Po dobit janë tu janë nisë pej dobive shpirtënore. Domthon, boshllakun që e mbush religioni nuk ka në filozofi, as nuk ka në drejtim, as psikologjia nuk e përmbush. Domthon, boshllakun që e përmbush feja nuk e përmbush diçka tjetër. Domthon, feja është ajo që Islami është ajo që ka gjetë përgjigjen pyetjet që as filozof më të mëdhej gjatë gjithë historisë nuk kanë mujt me ardhur aty ku ka ardhur Islami. Dakor. Për me dhënë rostin shqiptar, arsyet e religionit, Driloni bëhet se jep përmbushje shpirtërore që se afron kërkush tjetër. Do të pajtohesh me Drilonin në këtë aspekt. Shkencëtarët gjykojnë në mënyra të ndryshme periudhën e njerit, species Homo sapiens disohen 150.000 sot tonë 200.000 njerëz, por matjet zakonisht nisen nga mbetjet vdektare, mbetjet mortore të njerëzve. Edhe fillimi i species njerëzore llogaritet nga ato kur janë gjetë varre me objekte të cilat kanë qenë si duket përgatitje për jetën pas varrit, për idenë e jetës pas varrit. Edhe do të thoje që kjo në gjuhën e psikologjisë quhet transcendencë, nevoja e të përkiturit në diçka më madhe se vetvetja. Është një ndër ato që na bën njeri, supozoj që varet nga ajo që ne jemi specia vetme që jemi të vetëdijshëm për vdekshmërinë tonë. Edhe normalisht që atëherë na krijohet një dëshirë dhe një gjakim për diçka tjetër që të mos jetë vdekja jonë, të mos jetë fundi jonë. Edhe si thuash, transcendenca, dëshira për të përkitur në diçka është ajo që na bën njeri. Nëse njeriu t'ia merr kuptimin për vdekjen vetvetes dhe gjakimin transcendental, ai nuk është më njeri. Ato që do të thoja për të kompletuar kuadrin e zotniut Drilonit është që religioni një kohë vetëm ka qenë e vetmja mënyrë e plotësimit të kësaj nevoje transcendentale. Do të shtoja vetëm në mënyrë e lejuar. Edhe sot kemi vende ku ndalohen, si thuash, heqja dorë nga feja. 13 shtete dhe sot ndalojnë me vdekje heqjen dorë nga feja si mënyrë, është vetëm mënyrë transcendentale. Por do thoja për njerëzit tjerë ka dhe forma tjera të plotësimit të këtij gjakimi. Është filozofia, është poezia, është letërsia, është politika, është kultura. Po Islami e bën më mirë se krejt. Po sigurisht kjo është bindje, kryesisht kjo bindje Drilonit, mu Islami nuk ka dhënë asnjëherë asgjë, prandaj unë rezervoj drejt me mendu ndryshe. Po cilët janë dobit? Se pyetja ishte, cilët janë dobit për me posë religjon me një shoqëri moderne? Çka përfiton vendi, shteti prej religionit? A ka përfitime prej religionit? Kjo është pyetje shumë utilitariste. Me utilitarizëm mendohet që saktësia në gjykimi të vlerësohet nga ajo është i dobishëm ai gjykim apo jo. Unë do të thoje që religioni ka sigurisht atë vlerë që ka dhe babadimri. Babadimri për mua ka farë vlerë në 10 orë. Unë them gjithmonë fëmijëve të mi që ata nuk do të marrin dhuratën nëse nuk të sjellshëm në 10 orë. Dhe është shumë i vyshëm për mua. Gjatë 10 orë nuk mujin më të urtë se thuash të vitet. Por a do të thotë kjo se babadimri ekziston me të vërtetë? Kjo do të ishte një pyetje krejt tjetër. E njëjtën mënyrë mund gjikohet edhe religionit. Sigurisht ka me raste edhe gjëra të dobyshme, të vyshme, të cilat motivohen fetarisht. Ashtu siç ka edhe gjëra të tmerrshme, të cilat motivohen fetarisht. Dhe supozoj që ka sot ato gjëra të vyshme që sot mund të motivohen fetarisht, në kohët e sotme mund të motivohen edhe me argumente të tjera. Ndërsa shumë prej atyre gjërave të tmerrshme që janë motivuar fetarisht, është vështirë të motivosh me argumente të tjera. Prandaj nga kjo unë do të gjykoja që përfitimet e religionit janë më të pakta se dëmet që i shkakton ai. Drilon, po thotë se ka ban më shumë keq se mirë për me thjeshtu këtë argumentin e shqiptarit. Domethënë nuk ka se s'ka të mirat e religionit, por ka edhe më shumë të këqija. Tash nëse i baraspeshon me argumente utilitar, atëherë mos më në përfundim që më mirë mos me pos se me pos. Unë respektoj mendimin e mikut tim shqiptarit.
Edhe po vjen mirë që në fillim është na u prezantua drejt edhe sinqert që është një prej adminave të faqes më të njohur të ateizmit tona shqiptare. Po vjen mirë se shumë shqiptarë sot kanë bindje ateiste ose kanë bindje agnostike, po i vjen keq me thonë unë jam agnostik ose ateist. Nuk do të më thonë keq prej vetvetes, njëri është ai që është dhe na të gjithë jemi domethënë rob të vërtetës, aty ku gjajmë e marrim. Sa i përket asaj që tha vllau im shqiptari, unë e pajtoj me to pjesërisht. Se ka pas, nëse ky me religjion kupton ato që kanë bërë disa perandërime në kartën e religionit, edhe nëse ky me religjion kupton gjenocidin për shembull që është bën në emër të religionit, ose nëse ky me religion e kupton disa religione të shpikë në njerëzore që njerëzit i kanë shpikë për interesa ty në parciale, personale për shkak karrikës së pushtetit, atëherë në pajtoj plotësisht me ta ato janë më shumë dëmshme. Por Islamin këtë rast, se mendoj se ky përfshin gjitha religionet. Po do të thonë që se kemi shqiptarë këtu me fol vet, po shqiptar nëse zgaboj korrigjom nëse jam gabim. E mendova për këtë religionin, përgjithësisht se bëjmë më shumë dëm se përgjithësisht si njëri jo fetar që jam nuk e shikoj as shumë dëmimin. Islami përfshihet. Përfshihet atë. Do të thotë është edhe Islami, nuk është se ka ndo kur jemi te Islami, unë ndoshta ka për qëllim Islamin që e kanë shpik perandorit islame, ose e ka për qëllim Islamin që e kanë shpik njerëzit, domthonë Islamin popullor, Islamin njerëzor, ndërsa sa i përket Islamit hynor që unë të paktën deri çdo ku kam ardhur me studimet e mia, Islami hynor, çashtu që e kam kuptuar unë, çashtu që e kam lexuar tekstin fetar të Kuranit të madhërueshëm, Islami i Kuranit dallon shumë prej Islamit që njerëzit të tjerë e promovojnë edhe thirrën to. Për çata nëse unë kisha thonë që ato gjëra që i përmeni, edhe tjerat si këto shqiptari janë pajtoj me ta, nuk na duhen, përkundrazi janë çdo çfarë. Pyetja është në Kur'an, po thu se nuk ka të këqija prej Kuranit, po janë njerëzit që interpretojnë gabushëm, se që është një argument i madh që i vjen prej shumë teologëve, imamëve, ka mrena që interpretojnë gabimisht edhe rrjedhimisht shkojnë në konstatime të këqija ose në vepra të këqija. A është që në imyt, po thu gjithçka po, e postër është Kur'an mirë, po keq interpretohet për njerëzve. Njerëzit janë gabimtarë jo. Njerëzit tu janë nis prej perandorive islam ose prej sundimeve islame mas ndrimit të profetit Muhammed, e deri në ditët e sotme unë nuk di a ka një perandori gjatë gjithë historisë që e ka praktikuar islamin që unë e kam kuptuar prej Kur'anit. Unë të janis prej gjeneratës parë. Praktiku gabimisht. Nuk po them gabimisht, për shembull, koha Omer ibn Abdulazizit, Omer ibn Abdulaziz ka qenë kalif i drejtë, është i njohur në librat e historisë islame. Omer ibn Abdulaziz, jo i pesti me radhë, i gjashti. Okej, u mendova Omeri. Po edhe Omeri, nuk është Islami çfarë ka bërë Omeri. Shumë herë ka ndodhur gjatë historisë, profeti vet Omerit i ka thënë mo Omer se çështo nuk është Islami. Pyetja pse po vinë ato të këqijat pe Islamit? Pyetja është, a janë njerëzit që interpretojnë gabimisht se po thotë Kurani është i postër? Normalisht, kjo është prej shkaqeve. Po jo vetëm interpretojnë gabimisht, po gjatë historisë ka pas perandori që e kanë përdorur Islamin për interesa tyre politike, edhe po se në përdor, nëse janë këtë mirë, atë s'mund të nxjerr këqija për aty. Kanë shpikë edhe hadithet profetit. Ka njerëz, ka perandor që kanë pas dietar në perandorinë e tyre që i ka urdhëruar kalifi çpik hadithet profetit. Mirë për shtat rrethana. Po, mirë për shtat rrethana, mirë për shtat kohës edhe shipat e tina me po Kurani sigurisht po thotë që s'mund të nxjerr këqija. Unë pretendoj që në Kur'an nëse na e lexojmë Kur'anin me sinqeritet të plotë dhe me dëshirën që me gjetë vërtetën, në Kur'an kemi me gjetë shumë gjëra që Islami njerëzve ose shtetet islame nuk i praktikojnë, përkundërzi janë të parë ata që e kundërshtojnë Kur'anin. Shqiptar. Më fal, Dimal, kur isha te Omer ibn Abdulazizi, me gjithë respektin që unë kam për atë person, për atë njeri, po ai Islamin ka pas mundësi me aplikue me gjithë qenjet e tij kalif i drejtë. Kalif i drejtë ka pas mundësi me kanë nga ana ekonomike e Islamit. Domethënë, edhe ata kalifat drejtë që janë quajtur gjatë gjithë historisë islame, kanë pas anë që e kanë praktikuar Islamin ashtu si duhet, mirë po anë të tjera kanë çalu ose kanë të thonë të gjithë kalifët kanë pas gabimet e veta se kanë praktikuar Islamin çështën e jetë. Edhe ata që kanë qenë kalif drejt, me gjithë qenjet e tyre kalif drejt. Muhamedi ka praktikuar drejt. Unë pretendoj që Muhamedi u kon Kurani i gjallë që ka ecën tokë. Okej. Shqiptar, veç po lidh na shkurt, se po thotë që Kurani me lexu në mënyrë sinqert vjen përfundime të mira. Nëse i vjen ato përfundime të mira, s'mund është rrjedhimisht me bokesh, nëse përcjell një logjik.
Ti a ke lexuar Kur'anin? Edhe cilat janë konstatimet që ti ke nxjerr? Po kam lexuar Kur'anin, jo në arabisht, kam lexuar në 4 gjuhë tjera. Edhe po unë supozoj që Kur'ani si çdo vepër tjetër mund të përkthehet, sepse prandaj kemi gjuhë, prandaj ekziston edhe metodologjia e përkthimit. Edhe natyrisht që si nga pikvështrimi im, unë gjej aty plot gjëra që janë çuditshme, themi mas pakut janë komplet jo shkencore, edhe sot konstatuar si të vërteta. Për shembull pohimet që ekziston një Zot i plot fuqishëm, ajo më spari ky është pretendim i madh që kërkon dëshmi. Pastaj që ky Zot i plot fuqishëm pas ka kriju universin nga gjithçka, ndërsa ka pas nevojë për ashtin e një burri për ta kriju gruan, ka aty plot gjëra tjera të cilat sot shkenca moderne nuk i përqas fare. Për shembull, ka njerëz që flasin me thnegla, ka peshë që gëlltisin njerëz, lëshojnë gjallë, ka fuqi të binatyrshme të cilat e shtrinë tokën, e rrafshojnë tokën e tjera, ka pretendime që gjithçka gjallë që ka kriju në qifte, burrë gruan, ndërsa ne dimë që ka sot bakterie, ka kpurdha, ka bimë që shumohen në mënyrë aseksuale e tjera. Ka aq pasaktësi të tmerrshme që është komplet në sytë e mi është komplet absurde të pretendosh sot që ka diçka kështu shkencë të vërtetë aty. Edhe gjithmonë ka habit kjo insistimi i njerëzve të fesë që ta quajnë shkencë islame, sepse është supozoj që është komplet e kundërta. Mirë po, është një shenjë mirë, megjithatë kjo dëshirë, sepse tregon triumfin e madh të shkencës në botë. Ndërsa njerëzit e fesë, nëse kthehemi disa shekuj mrapa, mund të ekzekutonin njerëzit e shkencës, sikur të sfidohej feja, sot është ndru rrota historisë aq shumë sa njerëzit e fesë duhet thirrën shkencë, duhet quhen studius shkencor të fesë, që është një farë oksimoronin vete për të fituar legjitimitet me emrin e fesë. Edhe kjo konsideroj që është një megjithatë dëshmi e progresit njerëzor, kështu mund ta quheni. Drilon, nëse ki diçka më shtuese për shkak që ke marrë shënime. Po për secilin prej këtyre pretendimeve na duhet debate, edhe spaku një 2-3 orë me sqaruar. E përmendni për shembull ashti i burrit është krijuar gruaja prej ashtit të burrit. Kjo mas pari nuk është Kur'an. Unë thash ato që është në Kur'an. Kjo është në disa hadithe edhe ato janë dobta. Sa i përket përkthimit Kur'anit, me ty jam si Kur'ani lejohet më përkthim mirë, por gjithmonë përkthimi është individual, edhe është personal, edhe ka gabime në përkthim. Ti mundesh me gjetë përkthimin nga gabim, po na po flasim për Kur'anin në gjuhën arabe. Unë teolog studius i a është shkruar me Kur'anin që të arabishtën e sotit, që unë mendoj që është absolutisht e vjetër që jo, Kur'ani është çështu që është sot ka qenë edhe profetit Muhammed, edhe nuk ka argumente që është ndryshuar, përkundrazi logjika ashnosh nuk e pranon ndryshimin e tij. Logjika ashnosh. Sa i përket tani dalim tek topikat e tjera, një herë më së pari argumenti jon si musliman. Argumenti im personal, po flas në emrin tim personal, edhe do të më cek një gjë që unë edhe pse jam punëtor i Bashkisë Islame, këtu në këtë rast përfaqësoj veç veten, nuk përfaqësoj bikun. Biku ka me siguri hoxhallar, dietar edhe më shumë se unë. Ata vinë zyrtarisht këtu. Çashtu. Argumenti ynë si besimtar që Zoti ekziston është argumenti logjik. As nuk është shkenca. Se njeriu lind tabula ras. As nuk lind musliman, as nuk lind ateist. Unë nuk jam me ata persona që thonë që njeriu kur të lind musliman. Jo. Edhe kur të lind ateist. Jo. Ateizmi edhe Islami janë bindje. Për shembull. Njeriu kur të lind tabula ras. Ateizmi bindje. S'është mungesë e bindjes. Mungesë e bindjes, domethënë bindje negative, unë kam bindjen pozitive. Nuk ka zot, edhe është pohon domethënë çka që nuk ka zot. Unë pohoj që ka zot. Domethënë bindje negative, unë kam një bindje pozitive që Zoti ekziston. Më fal, nëse Dimal mund na më kyç çto pika që i përmendi vllau, domthonë argumenti jon logjik që Zoti ekziston nuk është Kur'ani, po është logjika ashnosh. Ne me logjikën e ashnosh kemi arrit në përfundim që Zoti ekziston, sepse logjika ashnosh nuk e pranon me ndodh diçka vetvetiu, pa një shkak. Me logjikë të shnosh e kemi besuar edhe fen. Me logjikë të shnosh kemi besuar që profeti Muhammed ka qenë profet i dërguar, e nuk ka qenë skizofren, nuk ka qenë politikan që ka përdorur masën për mi arrit karriken edhe pushtetin, nuk ka qenë perandor, po ka qenë profet. Edhe këto, na e kem, une, personalisht po flas tash për veti, unë e kom besu me logjikë të shnosh. E kom lexuar historinë e tina, e kom lexuar Kur'anin, edhe e kom lexuar burimet që ai ka fol hadithet e tina të sakta, edhe kam marrë një konkludim që gjana që ai ka bo në jetën e tij nuk janë mugjizë mrekulli.
E zbritja e Kuranit vetë është mugjizë mrekullie dhe ai që pretendon që Kurani nuk është fjalë e Zotit, po është që e ka shkruar Muhamedi, ai thonë amirit, shkruaje ti me ato detyritë tua, shkruaje një sure si kjo e Kuranit edhe po e pranojmë që Muhamedi ka qenë sikur ti. Shqiptar, pe kësaj çka tha Drilon, unë mund ta nxjerr 3 konstatime. Dimal, fal që po ndërhyj, edhe 2 pika metën. Kërkoj falje. Më dova se krimin çifte. Krimin çifte, Kurani kur thotë çdo gjë e kem krijuar në çifte, nuk do të thonë veç gjenia femërore, gjenia mashkullore. Jo, çift këto ka për qëllim edhe qielli edhe toka, çifte janë. Hana edhe dielli, çifte janë. Pozitivi, negativi, çifte janë. Mund edhe ato gjallësa që ku i përmendin që janë një cilizore ose që janë veç mashkullore ose veç pa gjini heq, edhe ato kanë çiftin pozitroni. Çift është edhe pozitroni, çift është edhe pozitroni në neutroni. Domethënë këtu në çift është fjalë e përmbledhjes që hyn çdo gjë që është çift. E tash nëse ke gjetë diçka që unë mendoj që interpretimi i shqiptarin këtë rast është shumë gabim se çifti këtu në këtë pjesë, në këto versete që është përmend çifti ka krejt kuptimin tjetër. Shqiptar, Drilon bot ateizmi është bindje. Është një përshtypje krijuar me kjo te mosa se ateizmi është bindje. Edhe logjika shëndosh sipas Drilonit çon me besu që religioni e përgjigje dhe është e mirë dhe nuk mund të marrë një konstatim tjetër. Po. Tash ateizmi kam dëgjuar shumë shprehje, kam dëgjuar barazimin e ateizmit me religion, dhe mund të them që ateizmi është religion ose bindje aq sa është tollacëria, frizur. Ka shumë lloje të frizurës, po tollacëria nuk quhet dot frizurë. Mund ta quaj, po disa njerëz e ndom nuk e quajnë. Tollacëria është mungesë e flokëve dhe ateizmi është mungesë e frizurës fetare. Nuk besojnë njerëzit. Ateizmi vjen nga ateos, nuk ka Zot. Nuk më thuash që është një lloj bindje, vetëm konstatoj që Zot nuk ka. Nuk kam gjetë dëshmi për Zot. Unë i parë do ndroja, do të bësh fetare i parë sikur të jepte dikush një dëshmi që ka Zot. Unë s'kam gjetë dëshmi që ka Zot. Por do të flas për këto tjerat, sepse ajo e dyta që thatë jo është që logjika shëndosh na shtyn. Dimali është shumë i guximshëm kur po han këto, më shikoj me admirim, sepse shumica Drilonin fal, është shumë i guximshëm kur po han që vetëm logjika shëndosh, se nuk ka as Kurani nuk ka nevojë të dëshmi kësaj. Supozoj që shumica e teologëve s'ki logjik shëndosh që po vjen me një konstatim tjetër. Po, kjo është ai implikimi pak i pakëndshëm i kësaj, edhe është implikim Driloni për duket se një shumë kështu i sjellshëm e i respektueshëm. Se kam menduar për Po është në përgjithësi kjo është puna, po kjo është puna e religionit, që të jep bindje tilla supremaciste që të bën me njëherë të tjerët që të fyjnë pa vrejt që po i fyjnë të tjerët. Logjika e shëndosh mund ka shpi në drejtim krejt tjetër, edhe unë pretendoj që është logjikë shumë e shëndosh, kjo imja. Sikur të ishte logjika vetvetiw, arsye e zbulimit të Zotit, ashtu nuk do të kishte nevojë për zbulesa, për të pohuara, për dokumente të pohuara, për profet të pohuar etj. Njerëzit vetvetiw do ta kuptonin. Natyrisht që nuk është logjikë vendosur, natyrisht që është një ideologji fetare e cila është ndërtuar me argumente skolastike, me anë dhunëse, me anë të bindjeve herë detyruara, herë të imponuara. Por pyetja e fillestare ishte nëse në botën moderne ka nevojë për religion. Edhe unë për këtë më së miri do të përgjigjen më të mirë do të jepni vetë shkencëtarët, supozoj, që janë një farë mënyrë si epistema botës moderne, ato që sot e quajmë modernizëm. Survejimi i parë i njerëzve që janë marrë me shkencë është bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës diku në vitin 1914. Atje diku rreth 45% të atyre që asokohen quhen shkencëtarë thonë që nuk janë fetarë. Survejimi i fundit që di unë në National Academy of Sciences në Shtetet e Bashkuara është bërë nga Larsen with You. Është botuar në revistën Nature, ajo gjendet në vitin 1998. Pas kontrollit kolegial, peer review që bëhet zakonisht në revista tilla shkencore. Aty 72.2% njerëzve në Akademinë Amerikane të Shkencave që janë në Akademinë Amerikane të Shkencave thonë që janë ateist. Të tjerët janë agnostik ose fetar. Një përzierje agnostikëve fetarësh, ose deistë ka dhe tillë. Kjo është një diskrepancë shumë e madhe midis shkencëtarëve që në National Academy of Sciences dhe qytetarëve të rëndomt. Numri më i madh i fetarëve në Amerikë, dini ku ndodhet? Numri më i madh i fetarëve në Amerikë është në burgjet amerikane. Aty pothuajse 100% burgosave thonë që janë fetarë. Në një njëjtë mënyrë, një tjetër studim është boje David and Chalmers në vitin 2014, që ka pyetur në këtë rast jo shkencëtarët, por ka pyetur filozofët.
1.000 filozofë në mbi 20 vende, i cilët u ka shtruar pyetjen se në çfarë besojnë. Artikulli është botuar në revistën Philosophical Review, po ashtu me kontroll kolegial. Edhe aty, jo 72.2, po 72.8% filozofëve të përgjigjur thonë se janë ateist. Tjerët janë një përzigje agnostike, fetare, deiste, ashtu si thotë edhe jo. Supozoj që kjo është përgjigje më e mirë, që jep njerëzve më kompetent të modernitetit për të rregulluar. Unë mendoj që është një përgjigje e jotja me dhona të mira, që do t'ja japim rostit Drilonit më u kthy mas një pauze të shkurt për me u përgjigjë në pyetjen tonë dhonat që i dha ti. Shikues të nderuar, shkojmë një pauzë shkurt me një reklam të sponsorit tonë dhe kthehemi pas pak. Ky emision mundësohet nga Hib Petrol. Eja në Hib Petrol dhe fito. Bleni derivatën në cilën don nga pikat e Hib Petrol në Kosovë në vlerë prej 30 euro e më shumë. Super dhuratat që do të shpërndahen çdo muaj. Samsung TV, iPhone X, tablet Samsung Galaxy, iPhone 8, weekend për 2 persona në Hotel Emerald, VIP voucher 50 dhe 100 euro, e premia kryesore, BMW X1. Hib Petrol, energjia ime. Dhe shikues të nderuar, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit me Dimal Basha, emisionin direkt që shfaqet në ekranet tuaja çdo të mërkurë dhe të premte nga ora 20. Ne mbetëm hoxh të konstatimet apo të gjetura shkencore të shqiptarit të u lidhe me logjikën e shëndos, nëse shkencëtarët, shumica e madhe e tyre, vazhdojnë konstatimet ose studimet e tyre me i qumë një kohë ndryshe, a nën kupton kjo që ata s'pas kanë një logjikë shëndosh? Kur jemi të logjika shëndosh, unë nuk kam për qëllim logjikën teme ose tonë ose vëllavët shqiptari. Logjika shëndosh në disiplinën e logjikës është shumë mirë e formulume, është ajo që shkon konfort dhe mund parimeve të mendumit drejt. Çdo logjik, çdo mendim, çdo iluzion e cila nuk është konfort parimeve të mendumit drejt, atëherë ajo është logjik false. Kur jemi të parimet të mendumit drejt, e kam për qëllim 5 parimet kryesore që kanë pajtuar gjithë logjicientat prej kohës Aristotelit deri te Kanti gjerman e deri në kohën e sotit. Nuk ka dalë që thojnë shqiptarët birë nane që i ka kundërshtu këto parime. Këto parime, cilat janë parimet e të mendumit drejt? Janë parimi i identitetit, parimi jo kundërthanjes, jo kontradikta, parimi i tretës përjashtume, parimi i kocësia e rrethit visjes, kocësia e regresit infinit. Këto parimet të mendumit drejt, çdo mendim që është kundër këtyre parimeve të mendumit drejt, ajo është mendim fals. Këto parime të mendumit drejt janë sikur formulat e matematikës. E gjithë shkenca, logjika është nana e shkencave. Fizika që përmend vllau është bazohet në formulat e matematikës. Matematika bazohet në logjikë të shëndosh. Domthonë fizikanët që i bojnë këto formula dhe që përdorin logjikën e drejtë kanë konstatime të tjera Drilon, se nëse për shembull tani këtu do më dal. Domthonë logjika është nana e çdo shkence. Këto ka thonë Adni Përsheva në librin e tij Logjika, baza e çdo shkence. Tashti, nëse është baza e çdo shkence, domthonë argumenti im që Zoti ekziston është logjika e shëndosh. Edhe argumenti që feja islame është e drejtë, është logjika e shëndosh. Edhe argumenti im që e pohon që Muhamedi ka qenë profet, s'ka qenë diçka tjetër, është logjika e shëndosh. Po dalim këtu te pse po ta marr me atë shkencëtor i çojnë vin konstatime tjera. Shkencëtar cili është problemi që ata s'po për logjikën tonë. Problemi është që jo logjikën tënde. Thash logjikën e mendumit drejt. Çashtu që ka thonë edhe Einsteini, shumica e shkencëtarëve me gjithë kapacitetet e tyre të mëdha në shkencë, logjik, janë meskina. Janë meskina. Nuk janë filozofë, në filozofi nuk dinë. Çështja e besimit në Zotin është çështje filozofike, nuk është çështje shkencore. Me shkencë nuk mundesh me fut Zotin as laborator as me pa me teleskop, se Zoti është metafizik. Për që ata tu nis prej njerëzve të hershëm prej Aristotelit. Aristoteli ka besimtar. Platoni ka besimtar. Shumë filozofin ka besimtar. Einsteini ka. Edhe Einsteini ka besimtar. Po për çata numri nuk dëshmon kur gjë. Numri kur jemi te numri nuk dëshmon kur gjë. Na mundem me një shkencëtar edhe filozof që kanë qenë fetar, mundem me një shkencëtar të filozof që kanë qenë ateista. Numri tek e fundit nuk është kur gjë, ne këshirim argumentet e dy palëve. E para, e dyta, kur jemi te shkencëtar bashkëkohor shumica aty janë ateista, pe prandaj. Shumica aty janë ateista. Mirë, për shembull fjala vjen Stephen Hawking, ky Zoti e pas mëshiruar që ka vdek. Edhe herë po tham Zoti pas mëshiruar se mëshira e Zotit nuk është
veç për musliman, po është edhe për gjithë njerëzimin. Stephen Hawking, për shembull, që është ka një gjeni i fizikës kuantike, gjeni. Unë kam qenë djali jam nesër mu bos sikur Stephen Hawking. Stephen Hawking, për shembull, me gjithë ditunitë e tina të mëdha në fizike dhe grand design, librat e tij që janë shumë të mira, i ka arrit me besua që bota ka pas fillim. Para 13.7 miliard vjetëve, ekzistenca, koha dhe materia nuk kanë ekzistu. Mirë po ka thonë, pastaj e ka lënë shkencën e tij, qëre, sikur të kishmet Stephen Hawking neve me na kallzuve që shu kriju dynjaja, na ja kishim ditë për nerë, edhe i kishim thonë faleminderes, që kjo po na duhet. Në momentin që është him filozofi tani, ka përcy një hapa dhe ka thonë gjithësia është kriju vetë-vetiju, ku e ditë që ju kriju vetë-vetiju? Kush ta, ku e ki argumentin? Nëse shkenca nuk mundet me arrit me zbulu diçka, ti pse po mohon? Shkenca nuk e ka mohu, as nuk e ka pohu. Shkenca studion dukerit natyrore. Korrigjohesh pak. Pohimi vjen pej fetorëve. Na do të me pru argumentin. Çashtu është. Mirë, po ai pse po mohon? Unë shumë jam dakord me vëlla shqiptarin kur thotë unë, qëre, nuk ka zot, fjalia nuk ka zot, edhe nuk kam dëshmi që Zoti ekziston, këto kanë dallime si nata me ditën. Kur thosh ti nuk ka zot, ti po mohon. Kur thosh nuk kam argument që Zoti ekziston, kjo është më sinqert. Për shkak të agnostikat i duam më shumë se ateistat. Pse se agnostikat janë më të sinqert? Po, dëgjoj. Ateistat nuk kanë zot, nuk kanë argument. Veç për publikun. Agnostik me thjeshtu komplet është përgjigja se dina. Nuk e dina ç'është ka ardhur universi, nuk e dina ç'është kena ardhur këtë ditë, mirë po nuk besojnë fe. Ti ai agnostik i fort, ai i dobët, ai i butë, ai i fort. Agnostik në kuptimin e fjalës që nuk kam përgjigje, agnosticizmi do në dy pjesë. Po e di, po unë ta një përgjigje pak më thjeshtë për veten time, që nuk e di ç'është ka ardhur universi. Shkenca s'kam rrit me besu dhe unë mendoj që e vetmja mënyrë me mësu na diçka është përmes shkencës. Empirizmit. Domthonë prej shkencës. Tash ti, religionit institucionale, unë nuk mendoj që janë bazë mirë për mi besu. Po, unë s'jam marrë këtu ku jena unë tim, unë me fol. Unë kam çef shqiptarit më janë rostin për shkak se dëgjoj pohimet e Drilonit. Po, nuk tash ti argumentimet shkencore bëhen me empirizëm, me kërcënjona, por bëhen edhe me argumentime teorike. Por kisha thonë që është një nga argumenti vjetër ky, se gjithçka ka një krijues, që Aristoteli fot për lundërtarin e parë, rrëmtarin e parë ashtu. Por është një nga Aristoteli kemi marrë shumë sene të mira, por disa sene kemi lënë në njën, për shembull bimin e tij që toka është qendër e universit. Nuk e kemi, sa nuk kanë shumë sene, sakt. Nisa nga Platoni kemi marrë sene të mira, kemi nga Ibn Sina kemi marrë sene të mira. Edhe Einsteinit e kemi lënë relativitetin e tij, determinizmin e tij. Vazhdimisht ajo që duhet të them është se njeriu një farë arsyesh ndoshta edhe ky argumenti i krijuesit të parë është argumenti që në fakt rrezon fen, sepse atë kërkon që dhe Allahu të krijon një krijues të parë. Edhe është kërkon një goxha si çorrllëk argumentativ në logjik, më që po flasim për logjik ta përdorësh atë argument i cili ta rrezon gjithë bazën e asaj. Edhe në atë moment që njerëzit fetarë thonë, këtu stop, këtu Allahu ka qenë krijuesi, atë shkencëtarët do bëjnë të njëjtën gjë. Thonë sikur fetarët vetëm që nuk kanë nevojë për një argument shtesë, që universi ka qenë. Njëjtën mënyrë sikur fetarët thonë Allahu. Dallimi është që shkencëtarët s'paku kanë deri aty i shpinë argumente, nuk duan të ecën një hap më tutje. Do të thoja kështu që është e vërtetë se shkenca, këtë do të mund të thonte një njeri që është fetar, do thotë që shkenca nuk i ka të gjitha përgjigjet sot, prandaj nuk mund të pretendojmë që shkenca i ka të gjitha përgjigjet sot. Dhe këtë do të ishte pohimi sakt. Mirë, po nuk do ta mirë këtë pohim si leje, si licencë tash për trillim, sepse njerëzimi nga mungesa e dijes gjithmonë ka trillu ide se tu është utilitariste për shemb, që bazuar mbi përvojën, mbi nevojën. Ose ka thjesht për të qetësu ankth e njerëzve me trillime të cilat ka qenë si pralla gjyshesh. Por kjo nuk është mosdije, nuk është licencë për trillime. Është shumë më drejt thuhet nuk e dim përgjigjen. Dhe të jemi të pjekur në këta që nuk e dim, mirë, po deri djes kemi ditë për elektricitetin, sot dim. Çdo brez njerëzor është ndihet e veta. Se sot thuash nuk e dim dhe pastaj të pohosh që ka njerëz që folën me thnegla, që nga një njeriu është kriju gjithë raca njerëzore ose gjëra të tilla, që është kriju në çifte të tilla, të cilat si thuash nuk janë shpjegim për ato që nuk e dim. Janë trillim ngushëllues që japin njeriut iluzionin e diturisë. Dhe unë do të thoja ato që kanë thonë shumë filozofë, se iluzioni i diturisë është armiku më i madh i njeriut. Nuk është ignoranca. Njeriu kur di që është ignorant, kur mendoj se di paditur gjë fare, kur ngulmon se njerëzit mund të flasin me thnegla, se gjithë specia njerëzore është zhvilluar nga një njeri, se ka njerëz që gëlltiten nga peshq dhe dalin gjallë nga barku i peshkut dhe gjëra të tilla,
Këto pohime bëjnë që tjetë, dhe më do të thojë që bëjnë fenë direkt të rrezikshme. Do ta quaja me një metaforë kështu si gjarpëri, si helmin e gjarpërit. Në disa raste unë e di me që punoj vetëm me njerëz në fushën e punës sociale, ka njerëz me droga, kanë probleme të tilla, feja atyre shpeshherë u ndihmon përsëri nga pikpamja utilitariste, i bën që ta lënë drogën, ta lënë alkoolin, ta bën u ndihmon në atë moment. Dhe po ashtu edhe helmi i gjarpërit u ndihmon në disa raste ku të përpunohet bëhet serum, ndihmon për të shpëtuar jetën, por askush nuk do që ta kafshojë në qafë. Kupton, edhe problemi është që feja kërkon si thash ka pretenca tepër të mëdha, të cilat shumicën e rasteve janë ngushëllime për njerëzit. Nganjëherë ky ngushëllim u bën njerëzve të mirë, po ka nuk ju jep, nuk kushton vërtetësinë faktike. Këtu është problemi. Drilon, pretendimet vijnë prej religionit. Po flas nëse mirët përboz pohimi, atëherë borra për dëshmi vjen prej atij që e ban pretendimin. Po. Se edhe profeti ka thonë, po thosh në rregull shqiptari më thon se di. Qysh ju mundi me dëshmu se e dini? Qashtu është, e vërtet është, përderisa dikush pohon diçka, e ka obligim me pru argumentin e asaj. Unë jam kundër aty në hoxhallarëve që para një ateistit thonë, cili është argumenti që Zoti s'ekziston? Jo, ti duhet me pru argumentin që Zoti ekziston. Se ti ke pretendu që ai ekziston. Ky nëse është ka thonë nuk kam argument që Zoti ekziston, ky ka çu duart edhe është shumë i sinqert në ato që ai ka edhe beson. Ti nëse ke besuar, atëherë kallzom a ki argument që ma mush menden, a kanë thonë plakat, e çu kanë thonë plakat, na jeni ndodh pe këtyre fjalëve edhe. Cili është argumenti i bindës me bind shqiptarin këtu që para se me dalë të argumenti se den ky informat ose një bindje. Shqiptari argument. Sa përderisa çdo gjë ka një shkak, Zoti është diçka, gjë, edhe ai duhet me pas shkakun e vet. Nuk është ky argumenti jon që na thojmë kështu. Çdo gjë që ka filluar të ekzistojë, ka një shkak. Bota ka filluar me ekzistu. Si mas Stephen Hawking para 13.7 miliard vjetëve. Bota gjithçysh, logjika është ndoshta ka shkak. Edhe vazhdimisht merret për ekzistencën e Zotit atë. Vazhdimisht shkencëtar, sot domthon çka elaborojnë për mi gjetë shkaqet. Për shembull, cili është shkaku yt që ti ekziston si njeri? Shkaku yt që ti ekziston si njeri se je krijesë e nevojshme e varne prej qeliza. E qeliza është e varne prej citoplazmit bërthamën membranën. Bërthama është e varne prej çka dëshmon kjo se të dëshmia për një fuqi supernatyrore, Drilon. Bërthama është e varne për atomi, për shembull. Atomi është për protonin, elektronin, neutronin, pozitronin. Nëse hym në ato mbrana është e varne për kuarçe. Kuarçet janë varne për thermien e Higgsit. Që kjo thermia e Higgsit a është krijesë e varne, a është krijesë e domosdoshme. Ekzistencat janë dy lloje. Ose ajo që varet pe dikujt, ose ajo që është e pavarur që i varr të tjera, që i mban të tjera, që i krijon të tjera, që jep energji këtyre të tjerave. Thermia e Higgsit është ekzistencë e varur, edhe ajo duhet me varr pe dikujt. Shkencëtarët vazhdimisht mundohen me ditë pe kajt erdh, po unë mendoj që përmes shkencës kur nuk kemë ditë në fund të fundit materie pe kajt erdh. Nëse ju përmes shkencës çysh kena? Përmes logjikës, unë thash epistema jon, nëse përmes shkencës nuk mundem me arrit të një vërtet, ka rrugë tjera që mundem me arrit aty. Logjika është ndosh. Logjika është ndosh, për shembull epistemologjia. Në filozofi, epistemologjia janë është që gjana cili është argumenti yt bindës që shqiptari nuk e den për me bind për një superfuqi. Nëse vjen argumenti se ajo është ekzistent pavarur, çish ka ardha në krim vetvetes. Jo, logjika është ndoshta përderisa ajo është i pavarur. Çore, logjika është ndoshta. Apo lidhesh te Stephen Hawking. Stephen Hawking thotë gjithçka ka ardhur prej asgjëje. Që kjo është filozofi e tina, nuk është shkencë tash. Okay. Se kjo është pohem që nuk merret shkenca me kjo është se s'mund me testu ata. Veç është një teori shkencore e pa testuar me për shkak se s'mund me testu. Çështja e shkakut edhe pasojës është çështje filozofike. Okay. Stephen Hawking kur më hyn filozofi, më ka thënë a Zoti ekziston as ekziston, i tham, m'fal, po ti ban filozofi, ai mund më thon, me bë filozofi, pse çka kundërshton asaj. Që tash e nënçmoj veten, shkencën e tij e nënçmoj. Se çështja e ekzistimit të Zotit është çështje metafizike filozofike. Ama një argument bindës. Po sa thosh, na mund me fol për Stephen Hawking nuk ka qenë ideun. Nuk ka qenë një që ka folur tjetër. Ai ndjek një parim filozofik i cili quhet brisku i Okamit. Nga një filozof, nga një shkencëtar anglez i cili quhet Occam, po, dhe brisku i Okamit është shumë i thjeshtë. Ai thotë kështu. Ai argument që është i panevojshëm ka shumë gjëra të mos jetë i saktë. Dhe në gjitha studimet e veta, ai dhe gjithë ata që i përmendën 72.2% Akademisë Amerikane të Shkencave, ata 72.8% filozofëve të intervistuar në botë që pyetën dhe thonë që janë ateist. Thjesht nuk kanë pas nevojë për Zotin si argument.
Dhe me që brisku i Rrokumit është parim shkencor që thotë që ai që nuk është e nevojshme për ndërtuar një argument zakonisht është e pasakt, është mbi ndërtesë e paligjshme do ta quaja, mbi logjikën, dekonizëm nga ky argument, nga brisku i Rrokumit. Ata kanë dalë që nuk kemi nevojë për Zotin për të ndërtuar universin tonë. Edhe sepse nuk ka nevojë në asnjë prej këtyre ndërtesave të tyre, studimeve të sajesës së universit, asku nuk ka nevojë për një Zot. Pse s'ka nevojë? Sepse në atë moment kur fillojmë spekulojmë me ato që përmendet ju më herët, zotni Drilon, metafizik. E dëgjoni, kur futet metafizika brenda, kur futet fizika brenda, metafizika del për drejtore. Kur futet kimia brenda, alkimia del për drejtore. Kur futet astronomia, ka dal astrologjia për drejtore. Edhe metafizika ka dal për drejtore kur ka hyrë fizika brenda. Është aq, do thotë, këto njerëzit do ta kuptojnë sepse po hesim shekullin 21. Thonë që njerëzit shumë vite më përpara kanë mundë njëri në hanë, gjithçka është e mundur, është e mundshme edhe me menu. Kuptoni? Nuk mund të pretendojmë me fjalën metafizik sot në shekullin 21. Ta kthejmë në argument, sepse ka vdek kur është bë fizika argument. E lanë shkollore. Unë nuk mendoj kështu, a di pse? Kuptoj. Unë mendoj që shkenca neve na çon deri te pika që bota ka një fillim. Shkencëtar, këtë shkencëtar që përmendën që janë ateista, s'kan ka shkojnë tjetër, jashtë bota ka një fillim. Këtë në rregull. Tash çto banalem. Çto? Shpjegoj ti çysh pe din ti çfarë fillimi ndryshim të tjerëve, pe shkencëtarëve. Logjika është nosh, parimet logjikës nosh është parimi i arsyes mjaftueshme. Çdo gjë ndodh me një arsye. S'ka diçka pa arsye. Sa në pa arsyeve? Çdo gjë ka një shkak, nuk ndodh diçka vetvetiu. Shkak apo arsye zotni? Sepse ka dallim. Shkaku është shkak, ndërsa arsyeja është tjetër. Çfarë, nëse ki të bëjsh shkaqet materiale, ka një shkaktor për gjithçka që ekziston, do thonë. Çfarë është argumenti? Ergo duhet të ketë shkaktor për ekzistencën e Zotit. Apo më pak hapësin veç për të haru pikën e parë. Shkenca zbulon që krejt bota përbohet, për shembull, ka ardhur para 13.7 miliard vjetëve. Po zom nesër dalin e thonë edhe para Big Bangut ka pas diçka. Ta pranojmë që ka pas edhe diçka. Mirë, e që këtë diçka prej ka ardhur. Shkencëtarët ose kanë me thonë dy mundësi këtu i ki, ose ka ardhur vetvetiu prej asgjës, është kriju vetvetiu, rastësisht. Po, çashtu edhe u marru bota. Ose e ka një shkak. Po çiki shkaku nuk guxon me kon prap shkak fizik, pse se e kuptuam na përmes fizikës si materia është e krijuar. Është vetë teori, nuk është të dëshmuar se na e kuptuam, është pa kuptueshme ajo, veç po domethënë. Po materia është krijesë ekzistencë e mundshme, mundet me shpjegon më mirë se shkenca. Ç'kjo pyetën, s'po tham se ti e ke, për shikues, doin me dëgju çysh ti e shpjegon. Nëse shkencëtor thonë ka pas një Big Bang, është teori shkencore e pa vërtetuar për shkak se nuk mund me vërtetu. Po ka studime që janë të bosh, shkenca shqiptare thash shumë e re. Veç tash voni kanë nisur me telefona. Çashtu, para 50 vjetë kujn kon shkencëtar. Çashtu. Tash, shkenca pas 100 vjetë ka më pas përgjigje për shumë sene të tjera që na sot ndoshta si din. Ti çysh e shpjegon që ekzistencën? Shkencëtarët, në momentin kur thonë që bota është krijuar prej asgjës, e kanë kundërshtuar vetë shkencën e tyre. Se çtash kanë hyrë në filozofi. Lut na thuj deri që tu kam ardhur, këtu ne nuk di. Çysh e den tebe, unë pe kuptoj se ata thonë, nuk morëm me thonë shkencë se di. Vish po thas ti. Momentin që mi përsërit pyetjet, unë më dam kryq. Okej, më fal. Më fal edhe ti. Se bëjmë më. A di çka është çështja? Çështja është shkenca na ja dim falënderë si na sërën një premis shumë të rëndësishme që bota pati një fillim. Pik. Logjika është thoshta çdo gjë që ka fillim, që vjen në ekzistencë, është krijesë. Është realitet që i kushtëzohet, sepse shkaku dhe pasojja janë logjika është nosh, parajimi të logjikës nosh është shkaku dhe pasojja, nuk ndodh një pasojë, nuk ndodh një efekt pa një shkaktar. Shkaktari këtu, edhe pse s'është më shkaktari, nëse s'është material, sepse e besum që materia është e krijuar, atëherë shkaktari mundet me kanë metafizik. Mirë, ti pse po mban ku ki argumentin? Logjika është më thotë gjithçysh duhet me pas një shkaktar. Shkaktar bota ka. Çu ky shkaktari që e ka shkaktuar botën, nuk duhet me kanë sikur bota, se nëse është sikur bota, edhe ajo ka shkaktarin e vet. Edhe i dyshi e ka treshën, edhe treshi e ka katërshën, edhe katërshi e ka peshtën. Nëse Zoti që na besojmë ka ai shkaktuar prej dikujt, është realitet i kushtëzuar që varet për një Zoti tjetër, edhe ky Zoti tjetër për një Zoti tjetër, e ky Zoti tjetër për një Zoti tjetër, deri në infinit, po infinit regresë infinit është absurd, sepse kem bëjmë me një zinxhir krijesave. Ç'e shpjegon që nuk ka një shkaktor që ka shkaktuar ekzistencën e Zotit. Me fjalë të shkurta. Po. Bota dhe çka jemi në to. Ose është e amshueshme, e shkencëtarët kanë qitë poshtë këtë teori, s'është e amshueshme, domosdoshmë nuk ka qenë gjithmonë, nuk ka qenë përjetësisht.
Përderisa s'ka qenë përgjithsisht ka një fillim. Mirë, që ky fillimi ose është kriju vetvetiu ose ka një krijues. A ka mundësi që kjo teoria vetvetiu me ka në rregull? Jo, se është rrethi vicioz. Nuk ka qenë bota, e ka marrë vetveten, po çish ka mundësi ti s'ke qenë me marrë vetveten? Asgjëja nuk bën diçka. Asgjëja është hiç gjë. Pyetja shqiptare ke për krijuesin, çish ai ka mundë të ekzistuar vetë. Me logjikë të shnosh. Po përderisa shkenca, disa shkencëtarë që besojnë që bota është kone amshushme, ata ja kanë dhënë botës një cilësi hynore, kanë bërë që gjithmonë ka qenë kështu. Përderisa disa shkencëtarë nuk e mohojnë që bota ka qenë amshushme, atëherë pse i vjen çudi pa neve besimtarëve me besu që bota. A besojnë se ka pasur një shkaktor për Zotin, për krijesën? Unë besoj se logjika është thotë nuk bëhet diçka pa një shkaktar. Përderisa bota pas ka fillimin, edhe si masim Stephen Hawking, të respektumit, nderumit, edhe se mas shumë shkencëtarë s'kan ka shkojnë tjetër ka. Po në rregull. Tash ti kaloi një forcë banale. Teoria Big Bangut, ligji i dytë i termodinamikës, këto zbulime shkencëtore çojnë te pika. Nuk jam të dashur me ta bëj një njëjtën pyetje. Çashtu. Për botën unë mendoj që më shpjegon bukur e ka shkaktor. Logjika po thonë. Logjika është thotë, përderisa çto krijesa janë të kushtëzuar, çto realitet janë që kushtëzohen për dikuj. Gjithçish do të më ekzistojë një realitet i pa kushtëzuar që i mund tutana. Për ndryshohet me logjikë shnosh. Logjika shnosh nuk e pranon diçka më ardh vetvetiu. Shqiptar, cila është pjesa që s'po mundesh me kuptu te krijuesi? A mund të ekzistojë krijuesi pa kushtëzuar, pa pas një shkaktor? Aty po ndolet, domethënë përfundon ajo logjika. Unë them që kjo është argument i vjetër. Është thirr, është çish përpara Aristotelit, Aristoteli është bërë një orë duke përdorur figurën e rremtarit të parë që vën gjithçka në lëvizje. Është si thua argument goxha i vjetër. Unë këtë do ta quaj zotin e ignorancës. Me një figurë po ashtu metaforike, sepse është thirrje, është pohim se ekziston Zoti, me që ne jemi ignorant për zanafillën e për fillimin e gjithë shkafës. Është një nga ato gjëra ku thirret ignorancë. Po ka edhe për gjëra tjera, për përhapjen e fotonëve në shumë vende, për fizikën kuantike. Me që nuk i dim gjitha, ergo ekzistua ka Zoti. Prandaj e quaj Zoti ignorancës. Zoti që thirret në ignorancën e njeriu, me që ne nuk i dim gjitha, si pohim për vërtetësinë e ekzistencën e vetvetes. Ky Zoti i ignorancës, mendoj që është figura absolutisht më e rrezikshme sot në civilizimin njerëzor. Sepse duke u thirrë në ato që shkenca nuk i ka gjitha përgjigjet, sot arsyetohen religione në emrin e të cilëve supozohet që gjithë njerëzit e kanë përardhur nga një njeri që i virgjëreshat lindin, mos i harrojmë edhe ata tjerët që ka prani që kanë shtrit tokën, që njerëzit folin më të negla dhe do të thoja me plot gojë marrëzira të tilla. Në emër të cilave sot kryhen krime. Sot njerëz nga mishi i gjakun në emër të këtyre marrëzirave vriten. Me qindra mira e kishin vitin e kaluar matjen e arsyeve terroriste, diku rreth 80% të veprave terroriste që u kryen vitin e kaluar, vitin 2017, ishin bërë me motive fetare. Pra njerëzit duke u thirrë në ignorancën, ta quajnë Zotin e ignorancës, kryejnë vepra të tmerrshme sot. Edhe kjo është një nga argumentet pse jam de facto jam ateist, sepse me të merron kur dëgjoj që bën thirrje për religionet e sotme, që janë amalgame të religionesh më të vjetra, me një fërkim dush për mosnjohjen e gjithë arsyeve. Është një farë gëzimi dashakeq i njerëzve të fesë që i forkojnë durët kur arrin te kufiri i shkencës, dhe më një ngrejnë çadrat te kufiri i rradhësh i shkencës dhe pohojnë që mas këtij kufiri fillon Zoti. Shkenca 10 vjet më vonë lëviz kufirin prapë, është hyrë në tutje. Njerëzit e fesë ngrejnë edhe një herë çadrat, zhvendosen te kufiri dhe fillojnë përsëri të mshojnë daullave që pas këtij kufiri fillon Zoti, shikon. Dhe ky Zot i ignorancës i ka shkaktuar dëm të tmerrshëm njerëzimit. Sikur të mos ishte ky Zot i ignorancës që është përhap kryesisht me fetë monoteiste, sikur të ekzistonte mendja e lirë që ka ekzistuar gjatë antikës, të cilët fenë monoteiste eliminuan plotësisht, nëse do të ishim Mars. Është ndër krimet më të rënda kundër njerëzimit. Dhe sikur të kishte sot gjykatë për krime të vërteta të njerëzimit, njerëzit e fesë, profetët e fesë do të ishin përpara atyre gjykatorëve. Ne jam të pamëndshme krimet që ka bërë kundër njerëzimit, një bindje e tillë, një thirrje e tillë në Zotin e ignorancës. Kemi edhe 5 minuta shqiptar, vini konstatim tonin. A se pyetja është për shembull nevoja e religionit. A mendon se mos më posë religion, bosta asoj që thonë, kishmi posë një botë më pak dhunshme? Dimal, unë mendoj që njerëzit të cilët më thonë mua se religioni është ajo që më ndihmon të mos vras, të mos prejet, të mos është, atyre nuk kanë nevojë, ata nuk kanë nevojë për religion, ata kanë nevojë për edukat. Kanë nevojë për edukat mirë familjare. Ata njerëz të cilët i kam takuar, të cilët kanë qenë ateist kështu si vetja ime,
zakonisht kanë patur sisteme të elaboruara, të menduara, të filozofuara mirë, etike e morale. Unë donë se nuk jam fetar, e kam një sistem tim etike moral, cilin do ta them me plot gojën, që ndron goxha për mbi tjerë, pa asnjë nevojë religioze. Drilon, do të them edhe ashtu që ata shintoist, ata taoist që në vërtet nuk besojnë fuqimin natyrore, të cilët në Japoni i shikojmë e vrasin vetëm, nëse për shembull kompania e tyre shkon falimenton dhe mbesin njerëzit pa punë, kanë nivel 100 herë më të lartë etikës së moralit. Se këta njerëz që thirren si njerëz në fuqi, në shok imagjinar, në fuqi binatyrore, edhe që pretendojnë e përsi morale ndaj tjerë. Po, Drilon, po dolëm te moraliteti. Edhe nëse se këto pyetje po do të më shkurtu për shkak se kemi 5 minuta. Pyetja është shqiptar do të muj me qenë njëri shumë i ndershëm, i respektueshëm, me qenë shumë produktiv, edhe me qenë shumë i moralshëm, pa pos nevojë religionin. Atë shëndran. Unë para se më ju përgjigj kësaj pyetje më lejani vetë më ndërlidh me disa gjëra që i përmendi shqiptari. Domthonë prejardha prej një njeriu. Në Kur'an nuk shkruan që këtë njerëzimi ka prejardhën prej një individi. Nuk shkruan që në Kur'an. Flet që prej individëve të parë që kanë qenë me që Zoti ju ka frymzuar intelektin, kanë qenë të mëshëm, është kanë Ademi. Mirë po, ku e ketin Kur'an që para Ademit ose në kohën e Ademit s'ka pas njëri tjetër, nuk ka argument. Okej, do të thotë kjo s'bën kundërshtim me evolucionin. Jo, përkundrazi na mundem me folë pak për evolucionin. Se deshta me pyet nëse shkenca vjen me këtë shkruan. Shkruan Kur'an që Sulejmani ka folë me thegla. Para se me dalë te Sulejmani që ka folë me thegla. Kur i përmend krimet, vazhdimisht po lidhet jo Islami krimet. O burr, ti kriminal më ndaj lufta më ndaj mbi ateistëve. A do më thonë tash ateistat, unë me për shkak të një historie të dhëmshme që unë e kam marrë gjatë historisë. Cila është lufta ateistëve? Ata shumica në lufta që i kanë bën njerëzit në këtë dynjë janë kanë ateistë, janë pa besimtar. Po pe lufta nuk pe lufta. Po plot. Një. Pe kaloj. Lufta. Pyetja është a mund të më koni ndershëm njëri pa pos fe. Luftat e komunistave të fundit që u bën që na shkatruan neve shqiptarëve, luftat e aty në Rozve, luftat aty në komunistat nuk ateizmi do të thotë. Jo, komunistat nuk i kanë fetar. Enver Hoxha që kanë sa se kanë bën luftën në emër të ateizmit. Po tash ti si e bën? Se ti mundesh më kon edhe afrikano-amerikan, edhe me bë lufta, tash më thon afrikano-amerikan. Do të pas ateista që kanë bë luftë. Po ajo në emër të ateizmit. Po në emër që se ajo ka shumë rëndësi. Nëse e bën në emër të islamit ose në emër të krishterimit, ata e kanë arsyetuar me krishterizëm. Jo në emër të ateizmit kanë nisë dikush luftë se ka një libër një lider botnor. Po s'po do na më dol atë është tem tjetër. Unë do më lidh pyetja e shqiptarit, a mundesh me koni moral shumë i ndershëm, me pos etik moral pa pos fe? Unë e pretendoj që pas Zot nuk ka vlera morale. Po zoti, a do të thotë kjo që unë jam i pa moral? Jo, veç leja ta sëroj. A ka vlera morale në ateizëm? Unë mendoj që nuk ka. Para se me dal te tema duhet më sqaru katër nocione. Nocioni i parë objektivi. Çka besojnë njerëzit. Dy vlera morale. Për shembull, e mirë është e mirë, e keqja është e keqe. Këto dy të parat mundën me i ditë edhe me i pas parasysh edhe ateistat. Ateistat me logjikën e tyre çnosh e din që zullumi është zullum, s'bën me bë zullum. Me vjedh është. Atë cilla mungesa që shqiptari mund me pas që ti ki më shumë se ky. Detyra morale edhe llogaridhënia morale. Detyra morale çka? Duhet mos me vjedh. Duhet për shembull me kon bujar. Pse duhet? Kush po mbështet me vjedh? Pse kush po më dalën me vjedh? Jam njeri sikur njerëzit e tjerë, jam kafsh. Realisht te ateistat Dardaleci nuk ka dallim pe njerit. Ai përmend një parë babadimin, Dardaleci edhe njeri janë dy religioni po thotë se duhesh më kon. Dardaleci është një njeri prej bore, që përbohet prej disa atomeve, edhe ka formën e njerit. Unë përbona prej disa qeliza të kuqe, edhe jam njeri. Po në momentin që ateisti lejon me myt Dardalecin, pse s'lejon me myt edhe njerin? Pse? Kush po ndalon me kon ateist, domethënë nuk ki frena. Ka i merr çto frenat. Ka i merr ti. Kush po thot nuk duhet edhe duhet. Veç policia. Për çka nuk duhet? Që këtu na e shohim se në ateizëm nuk mundesh me pas. Se erdhën shekullin e 21. Ka diçka që quhet humanizëm. Nuk ka nevojë për Zot për mi dashur njeriu sepse vendon njeriu në qendër. Po çka ndalon mos me myt njerëz ty? Ti dallimi mes njerit të Dardalecit në ateizëm s'ma ka xej vëlla. Sepse unë me që jam humanist nuk i kërkoj as shpjegimet për sjelljet e njerëzve në shok imagjinar, nuk i kërkoj as shpjegimet për si është ndërtuar shoqëria njerëzore, shkenca njerëzore,
në shok imagjinar. Prandaj nuk e kam as moralin tim, nuk rrjedh nga idetë të ca shokëve imagjinar, të cilët me qëra fjala vazhdimisht i kërcërojnë, ka dëshurinë me kushte, vazhdimisht i kërcënojnë i shojnë ata që nuk besojnë ta. Janë zotna goxha xheloz, po flasin për zotra, amalgam me besim është krijuar në epokën e bronzit, që reflektojnë një periudhë shumë të errët të fillimeve të historisë së njerëzit. Njeriu sot mund të jetë humanist pa këta zotra, njeriu sot mund të jetë humanist pa kërcënimet e tyre për irave. Është shokuese për mua që të mendoj dikush se mua ka morali, se nuk i ndoj bindjet e tij personale për zotrat të cilët kanë zanafime në epokën pse ban mirë. Nuk ajo çka thash unë është se detyrat morale të te janë të mangëta, nëse kushtimisht po them ka disa detyra që ti vetit ja ki kushzu, ato janë të mangëta. E fundi që nuk e kanë ateistat heq është llogaridhënia morale. Sigur njeri i keq nën ateizëm, sigur njeri i mirë në fundit përfundoi me vdekjen edhe merr fund çdo gjë. Pa marrë parasysh çka ke boti, e këtu tani vim te pse na duhet feja. Pa marrë parasysh çka ke boti, ai e ka zullumçara. Ti nëse ke bë mirë, nëse ke bë keq, me vdekjen përfundon çdo gjë. Jo për burr, se feja thotë edhe nëse e kanë keq e policisë kanë zonë, ligjit ka pa, atëherë ki me dhënë një llogaritë gjykatësi suprem në ditën e kiametit, kur Zoti ai që të ka kriju ka me të pyet pse ke bë kështu. Edhe llogaridhënia morale është ajo që ekziston në fen tonë. Domethënë, feja jonë me këtë princip, me këtë parim, neve na mundson që gjithmonë me pas parasysh që kemi dalë me dhënë llogari, edhe nëse polici nuk na shen, edhe nëse ligji nuk na dënon, Zotin e ki vazhdimisht 24 orë që po të shen kamera, e më sheft gjithmonë është me ty, edhe ka marrë një ditë ku ki me dalë me dhënë llogari, për që ta ligji në këtë rast, feja i ndihmon ligjit, i ndihmon domthon kanunit, i ndihmon kushtetutës, sepse përmes frikës. Jo përmes frikës. Jo, nuk është Zoti, nuk është Zoti sikur Leoni, nuk është Zoti sikur Leoni që mu me mhalla. Njerëzit nuk bojnë vepra për shkak se tutën që kur shkojnë atje ku dënon shqiptar. Pse ti stutesh për shembull ose se ki çat frikën ose atë ndihmon ty. Jo, mendoj nëse Driloni dhe fetarët tjerë kanë nevojë për çdo tillë se cilën mënyrë të edukuar, aty është konsideroj që është problemi i tyre goxha i rëndë. Unë për vete pa ndihmën e Zotit konsideroj që duhet cilën mënyrë etike morale, sepse DNA-ja ime nuk dallon për syrin e laikut, që nuk është kënstar, nuk dallon për DNA-s së lisave, për DNA-s peshqit. Unë jam pjesë e këtij planeti. Dhe nëse unë sillem keq, nëse unë dëmtoj rrethin njerëzit e mi, kjo do të dëmtoj pasardhësit e mi, do të dëmtoj specin njerëzore në vazhdim. Dhe si humanist unë nuk e du një gjë tillë. Nuk kam as pak nevojë për shok imagjinar për gjë tillë. Do ta përfundoj duke thënë një gjë. Po është minuta fund. Do absolutisht minuta fund. Do ta mbaj shumë shkurt. Do të them kështu. Mund vjen mirë që kemi një rast tillë diskutojmë. Edhe du t'ja kujtoj edhe Drilonit që këtë diskutim e bëjmë me shoqëni sekulare sikur shoqëria jonë, sepse në vendet të cilat kanë dominim të fortë, ashtu të fesë, siç është, dhe nuk po flas vetëm fesë muslimane, në Vatikan këtë diskutim nuk do ta bënim dot, sepse është diskutim i ndaluar. Në Izrael, sot vendet e Izraelit sot nuk e mësojnë teorinë e evolucionit. Nuk mund ta bëja këtë diskutim në studio televizive në Izrael. Janë shoqëri sekulare të cilat lejojnë një bisedë të tillë. Dhe njerëzit të cilët sot në emër të fesë unë ngrejnë argumentet e cilat do të shpijenin ujë mulli kundër shoqërive sekulare, i bëjnë shumë dëm këtij vendi. Kaq kisha për të. Sa i përket për fund, veç milloni përfundim kësajna, ideja shqiptarit për ekzistencën e këtyre debateve, që më edhe unë ndoj mendimin shqiptar që duhet më bëj këto debate. Për me orë ndoshta ose spoku për shikuesit me dëgju një argument më ndryshe. A beson që kjo duhet me ndodhë dhe ndihmon shoqërinë? Në Kur'an ka Zoti ka debetuar ata ateistat, agnostikat, filozofat e feve të tjera. Kur'ani ka ngjall debatin pejkues profetit Muhammed. Vetë profeti Muhammed i ka debatuar krishterët, jahudit edhe jo besimtarët edhe paganët të kohën e tij. A është shëndorë kjo për shoqërinë? Po që nuk është shëndorë, gjatë ka pas kalif që debatet në pushtetin e tij bënë për xhamia. Me Zoroastrian ka pas ka ministeri islame me dhjetra, me qindra raste kur ka vet kalifi ka dhënë urdhën që me pas debat mes feve dhe kjo është ka qenë në islam na nuk i kem diçka tre këto, kem pas debate dhe bile na i kem lyp filozofat ku janë nuk janë edhe me debatu me ta. Unë kam qef shumë me debatu me çështjet që këto çështjet që i përmendëm sot janë çështje këtë pretendime dhe sipërfaqësore. Secila prej tyre ka nevojë më diskutuar. Unë kur e përmend vllau sekularizmin edhe islamin, unë nuk mendoj që islami bën dash me sekularizmin, edhe nuk mendoj që feja kundërshton evolucionin, përkundrazi, pohon, edhe unë jam është hoxhallarët vetëm që pohojnë
evolucionin, edhe nuk vjen dash me shkencën, asgjë dhe mundem me diskutu s'është problem. Drilon, unë mendoj se kena me pos kohë prapë, edhe unë shpresoj mundësi tjera që me pos të debate me vazhdu, mirë po fatkeqësisht për shkak të kohës, po duam ju falendëru të dyve që keni qenë pranishëm sonte. Shikues të nderuar, për shkak të kohës shkurt, kjo ishte e tëra për sonte nga unë Dimal Basha dhe stafi televizionit Rrokum, natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Hib Petrol. Eja në Hib Petrol dhe fito. Bleni derivatën në cilën don nga pikat e Hib Petrol në Kosovë në vlerë prej 30 euro e më shumë. Super dhuratat që do të shpërndahen çdo muaj. Samsung TV, iPhone X, tablet Samsung Galaxy, iPhone 8, weekend për 2 persona në Hotel Emerald, VIP voucher 50 dhe 100 euro, e premia kryesore, BMW X1. Hib Petrol, energjia ime.